Për më shumë se 3 muaj ka filluar aplikimi i vaksinës së gripit. Kryevaksinatori pra njësisë vendore të kujdesit shëndetësor në Shkodër Arben Xhabia rekomandon që qytetarët të marrin njëkohësisht me dozën e vaksinës anti-Covid edhe vaksinën e gripit, pasi nuk jep efekte anësore në organizëm. Në të kundërt, kjo gjë rrit edhe më tepër imunitetin e qytetarëve, shton ai. Normalisht rekomandohet që vaksinat të mund bëhen edhe mbrëmja ditës. Nuk ka domethënë një afat të përcaktuar që vaksina e gripit me vaksinën e Covidit mund bëhet një afat pothuajse një javë ose dy javë. Normalisht mund bëhet edhe mbrëmja ditës, por gjithë personat që vaksinohen dhe ka ndodhur në disa persona të cilët kanë pas kontakt, që mund ta kenë bërë vaksinën edhe mbrëmja ditës, por mund të kenë lënë edhe një afat 2-3 ditor, nuk ka ndonjë problem. Po ashtu Xhabia sqaron se vaksinat e gripit janë më të lehta për t'u marrë nga qytetarët. Ja, vaksina e gripit është vaksina më e lehtë dhe për gjithë personat nuk ka pas asnjë problem. Është vaksinë me viruse të ngordhura, merret një pjesë e virusit, nuk merret virusi komplet, si më thonë, për t'u analizuar edhe për të prodhuar vaksinën, bëhet një pjesë e virusit, është vetëm citoplazma, me virus, virusi është i ngordhur, nuk jep as i fort shqetësim. Kryevaksinatori Xhabia ka një thirrje për të gjithë personat të cilët vuajnë nga sëmundjet kronike apo edhe moshat e reja që të mos neglizhojnë aplikimin e vaksinës së gripit në këtë sezon. Unë i bëj thirrje gjithë personave që kanë sëmundje kronike, por edhe gjithë ato që janë të shëndetshëm, të shkojnë pranë qendrave shëndetësore dhe të bëjnë të aplikojnë vaksinën e gripit. Është nganjëherë virusi i gripit është më shqetësues se sa për disa kategori është më shqetësues se sa virusi i Covidit. Nga mjekët në të gjitha qendrat shëndetësore në bashkinë Shkodër janë aplikuar më shumë se 10.000 doza vaksinë të gripit tek qytetarët shkodranë, të cilët gjatë kësaj periudhe kanë shtuar kujdesin ndaj shëndetit të tyre.